Akademia e Shkencave të Shqipërisë promovoi të premte mbotimet e lazgush për adecit, duke i quajtur atë si etnograf të muzikës dhe mbledhës të këngëve popullore lirike. Botimet janë dy, Vjersha dhe këngë popullore grarishte mbledhur në Pogradec dhe në fshatin Dardh të Korçës, dhe Vjersha dhe këngë popullore grarishte krahina të ndryshme mbledhur prej gojës së popullit. Babi ka mbledhur këto këngë në vitet 37-40. Me mendimin që të bënte një studim, duke vënë theksin se sa e rëndësishme është poezia popullore e një populli, sepse poezia popullore është tradita e një populli. Vasotole e quajti atë etnograf të muzikës. Këto këngë duhet konsideruar si vullneti i ustaj sufit, dhe si të tilla ato duhen respektuar në këndimet e më pastajme sipas variantit që lazgush për adresin mblodhi prej gojës së tij. Ndërsa profesor Shaban Sinani ngriti një vështrim krahasues të tij me shkollën e franciskanëve. Ka në këtë koleksion këngë që i kushtohen në kryengritjes së Etem Totos, që në koleksionet të tjera nuk do ta gjeni. U janë kushtuar personazheve që historianëve nuk u dalin në evidencë, siç është për shembull kënga për princeshën Sofie. Për shembull ka një këngë që i kushtohet një ekskursionistje gjermane e cila përdunohet në rrethinat e Korçës. Lazgush për Adeci la pas një krimtari të bukur e cila kishte fituar zemrën e lexuesit dhe kishte tërhequr vëmendjen e disa studiuesve të shuar. Ai u la në një gjendje ekonomike të rëndë dhe pothuajse në harres nga shtypi zyrtar. Vetëm në vitin 1989 mundi të botohet vepra e tij plot.